Jenë sinjalizimi këtë fillon derbi Prishtina Drita. Prishtina rikthehet për luajtën në stadiumin Fadil Vogri pasi ishte dënuar. Dritën në këto minutat e fundit shumë të rështuar në mbrojtje Bardekalderit, në presin gabimin, ja ku ndodhi gabimin nga Drita dhe me ndurim Hoti mund të përfitoj maksimalisht. Hoti gjithnjë vendos të pasoj, nuk ka pozicion asnjë, çfarë ka bërë tani me Uka? E flutëroi topin mbi port në këtë mundësi të ardh. Nuk pati pozicion asnjë lojë, ishte një futbollist i Dritës që e kishte harruar. Se ku ndodhi Uka? Shikojnë edhe një herë. Vitia, vitia larg nga mbrojtësi i tjerë të Dritës, shikoni, e mbajti në onside u. Simi gjatë, ishte shumë mirë i menduar. Nga broja, letet mësojmë skuadra e Dritës me Blend Baftiun. Bardhoku, të parë në arkon në zonë, Simonovski gjendet shumë mirë, goditja e ti, qëfar ka umbër Marko Simonovski. 49 minuta i deshën Dritës për të krijuar një mundësi, gjeti shumë të mirë me Simonovskin, por ai nuk e gjen portën. E as golin. 0-0 mbetet rezultati. Shikojnë edhe një herë, ja kemi gatë në mbrojtje. Shkoi Useini, as Berisa nuk e mbriti topin dhe i doli sikur penalti kjo Simonovskit, por që nuk e realizoi. Sakt pasimi i Hotit. Kryeziu, Gjuan, shojnë rasti për Prishtinën 1-0, offside me gjitha të për Ukën. Besoj që ka qenë vitia e që ka mundur të mbante në pozicion të regullt, apo mund të jeshtë rasti diskutueshëm. Avancuar, por, për tisa 8 cm, më falni. Vare e shikon ndryshe. Merë mjaftë ko Vare për ta vendosër këtë moment. Shohim nëse kamera, regjia, shikoni këtu. Këtu mund të duket pozicion i rregullt, por natyrisht edhe bëhet një varë iluzioni optik kur e shikon nga një këndvështrim tjetër. Megjithatë është mendimi i drejtë i gjyqtarit. Samir Gjuan me të majtën e gjeti portën, por jo, nuk e çoi në rjet. Në ryrje e Adit Nikës që shpëton portën e Prishtinës. Tri tentime. Ja shohim. Shikojnë edhe një herë goditjen e Muharrem Jasharit. Është shumë e papërshtatshme. Jam të fortë teknike, por në çastin e fundit e zhuri topin. Ardit Nika. Paftio. Goditje e papërshtatshme ishte edhe kjo, por e largon Pevçeli në korner. Ka filluar të vuaj Prishtina në pjesën e dytë. Shohim edhe njerë. Baftiu, të rapsira mësia për të që të realizaj, Baftiu, gjuan keq. Uka. Krasniqi të Gledi Mici. Shumir, aty treni të artë Prishtinës, goditja me kokë, Fatan Maloko, fenomenal. Rasti më i mirë për Prishtinën ishte kë. Në këtë ndishë, shohim argimi Gledi Micit. Goditja me kokë ishte e Kreshni Kukës. Ka dalë për para kapiteni Ardian Limani. Paftiu arkon për Simonovskin. Goditja ishte me volej, por jo e sakt nga Marko Simonovski. Rastet po i krijojnë, por nuk po i shfrytëzojnë litarët e Dritës. Shkojnë edhe njerë, sa bukur Blend Baftiu shërbeu. Edhe në fillim të pjesës dytë pothuajse një penalti në lëvizje e pati Marko Simonovski dhe ka ndërprer reaksionin e kundërshtarit. Shohim rastin trapashtisa për Kryeziun, goditja është e fortë drita jashtë. Nuk e gjeti portën Leotrim Kryeziu. Tentimi i parë sonte nga numri 9 i Prishtinës. Bardhoku. Krau i gjatë Drita ka shkaktuar shumë këqësarje për Prishtinën. Silmani. Katër lojtarë të Dritës janë në zonë. Baftiu gjuan me kokë, pret portieri Ardit Nika. I afrohet edhe më tepër golit Drita. 80 minuta lojë në kryeqytet. 0-0 rezultati. Erdhi rasti edhe për Blend Baftiun që tentonte me kokë, por me dorën e majtë arriti ta të bënte topin jashtë. Lojtarët të Prishtinës janë në zonë, janë 7 për i tyre. Gledi Mici,
Brezi nuk arrin të gjuaj, për nga mbrapa është Pevçeli që të ndën goditjen dhe në momentin e duhur, në vendin e duhur u gjendë aty Simonovski për të shpëtuar portën. Ta pashtica, Tjeti Mici. Goshi. Breziu, Pevçeli gjuan, po qeshën, por jo preciz. Shkëmë njerë të timin e Pevçelit, nuk e di apo shkën të ajto brenda kërniza të portës apo jo, por në vendin e duhur gjend. Edi Mici, arkimi për Ramadanin, arkimi të gjuaj aj, por Uka të në tënë të djartën, si intervenon portieri Vaton Maloko dhe këto mbyllë gjithçka nuk ka fitues në derbin e kësaj xhire. Prishtina dyta ndajnë pikët 0-0 në pjesën e dytë. Drita nisi shumë mirë në rastin me Marko Simonovskin, Jashari po ashtu nga goditja e lirë që lloi portën